Familjar të afërm dhe bashkëfshatar të familjes Saka në Sukni i dhanë lamtumir në fundit 14 vjeçarit, i cili humbi jetën pas ditën e së mërkurës në ujërat e lumit Seman, teksa shkoi të peshkonte. I mituri humbi jetën teksa ishte duke punuar për të siguruar ushqim për familjen me nënt antar që jetonte në mjerim ekonomik. Teksa i mituri përcillej për në banesën e fundit, bashkia e Roskovecit të reagoi në mënyrë cinike, duke pranuar se familje Saka i kishte ndërprerë ndihmën ekonomike në arsyetimin se një nga vajzat e familjes kishte shkuar emigrante në Greqi. Familja Sakaj, konkretisht, një nga vajzat trajtohet sot me kem paftësie në masën 11.884 lekë. Një nga djemve u është ndërprer pagesa për kem paftësie që në vitin 2014. Nga informacioni zyrtar, familia Sakaj është trajtuar me ndihmë ekonomike për para 4-5 viteve dhe për arsye se një nga familjarët është larguar në emigrim, ju është ndërprer kjo e ardhur nga sistemi. Mjerimin ekonomik të familjes Sakaj e dëshmojnë edhe bashkëfshatarët, të cilët shprehen se antarët e kësaj familjeje nuk janë mbështetur nga shteti. Ajo e jemi atyre, ne i kanaqe, ne i shu, i ushtjen, ata ku gjej pun këtej në përserën për shu, qunët. E me tash, s'ka, dim ekonomia patën, s'ka në me. Mbytje Ergysit ishte tragedia e tretë e madhe në familjen Saka, pasi më herët një tjetër djali familjes ishte mbytur në lumë, ndërse babai u kishte ndërruar jetë disa vite më parë.